Rikthehemi me pamjet të drejtë për drejta në palestrën Mizair Isma, ku për afro një minut do të nisë pjesa dytë e sfidës Rao Veci Godenigil Yllit, 34-38, 23-19 ishte rezultati në favorin e Yllit në qerekun e parë, teksa në qerekun e dytë, rezultati barabart, 15-15, Evkasteti ishte dukshëm më i ulët në 10 minutën e dytë, mirë po do shohim se si do të mbajnë presionin dhe nivelin e tyre më të lartë në këtë pjesë dytë të dyja skuadrat. Përkujtuar edhe lojtarët më efikas, Daniel dhe Davis me pikë dyshkrore 15-10 tek skuadra Rao Veci, teksa po shohim edhe tre lojtarë të tre skuadrave të ndryshme të Superligës së basketbollit kosovar. Rim Zenela i kontë Prizrenit, Drilon Hajrizi i Trepçës, me cilën skuadra arriti të qëndrënte në ligë. Ja dhe njerë i fokuson regjia dhe Musa Mala i bashkimit. Skuadra ti që eliminua pikërisht nga skuadra e Yllit. Te skuadra Yllit, Rejan Kastrati vetëmi në pikë dy shifrore me 12 pikë. Aksionin e parë do ta kenë pikërisht Gjebrailat. Zekiqi. Kastrati. Ndimon në skrin, Demetris Morant në step back. Kastrati e zëtën gjuaj. Osëri Morant, një për një me Ed Daniel, futër në pjesën e lyër, Morant, shëron! Pikët e para të Yllit në qerekun e tret. Në do shojmë se si, tashmë do të vjojnë gjërat. Në këtë qerek e tret, zakonisht 10 minutë e tret është nga më të rëndësishmet në një ndeshje basketbolli. Morina, brejtë një shkëqyër e Morant. Në mërtovin për sëri Morina, Veseli, në baseline, provon për tre në atë sekunde në fundit, para semaforit, airball, Bunjaku. Matët për një treshe, në gjuan, Elijah Clark. Provon në mbi Marvin Jones, Elijah Clark. 5-0 sëria e Yllit në qerekun e tret, në nënë të përësia. Kështë të përësia dhe më lartë. Në rritën nga skuadra Yllit në një piesë të ndeshës në qerekun e dytë. Marvin Jones këndër vëzhizhet për tyër momentumin e skuadrës Beqiragic. Kastrati, Zekiqi, Lir Bonjako, provonë edhe këtë për tre. Në pasakt. Në tokën e tyër Marvin Jones. Daryl Davis. Dhe thua që tashma të ngrit nivelin. Daryl Davis në fëtyrën e Kastratit! Qfar treshe! Daryl Davis, treshe a dytë, 5 tentativa. Nga fa rezultati për sëri në 4 pik. 5-0 tashma sëria edhe Rao Vecit. Zekiqi i lije në baseline, nuk shënon Bunjaku. Mendohet në një edhe jup. Në topi Nair shënoj. Nuk ja delot, aksioni për vrështarët. Ja, fokusohet Adis Beqiragic, ishtë trajneri i PS vitën më parë. Daniel. I ka huar e vjellë Elijah Clark. Kjo është topi i 7 vjellë nga Yli. Zekiqi. Je për Bunjakun. Gjithë një valen Bunjaku. Në crossover. Në djek dhere në vonë. Daryl Davis. Në po realizon Bunjaku. Pika pest. Altin Morina. Për Alban Veselin. Gjithë të përnë dhe pjesë lyër, asistën për Davis. Bang, bang! Kjetër tre shëthi. 4-2, 4-5. Bak, mjaf një skuadra Rao Vecit. Duke ju kundër përgjigjë dhe në tani gjdo aksionit u Yllit. Elijah Clark, edhe kënë e balore. Sarada i pasakt.
Oseli me rebound. Ka 4-3 në 8 gjuaj dje. Elijah Clark. Daryl Davis provon deportimin, nuk shënon, nuk ndihmon nga Ed Daniel me topin në Samir Zekiqi. E pëngon Alban Veseli. Ka pi vjedhë nga Rahu Veci. Davis dhe Marvin Jones shkëputët dhe kë për 3. Nuk arrin barazoj rezultatin. Këtët 3 për para Juve. Balon Bunjaku. Në crossover. Bukur lirohet. Balon Bunjaku. Kësh faul. Personale që i mveshët Alban Veselit. Ja, një levizja mashtruës e ti. Dhe me këmbe pëngoj këtu Veseli. I qartë fauli ti. Shkurtër tentativa e Bunjakut. Daryl Davis. Veseli. Në palore për 3. Nuk shënon Marvin Jones me një shkëputje fenomenale. Shpotan aksionin e Rau Vecit. Realizon. Marvin Jones. Ka 6 pikë të ti. Leon Kastrati. Provoja një tentativë për Eli Jup me Demetris Morant. Një prej lutareve që shquhet pa aksionet të këtila. Një njërë fali që ishte në Morant nga Daryl Davis. Aksioni për Yullin. Bunjaku nga gjysmë distanca. Një pasakt. Antil Morina me reboundin e tret. Jones. Çallaku. Për shakullon për mrekullin e baseline. Veseli! Paza rezultatin! 4-7, 4-7. Motivuar duke skuadra e Rauvecit. Këtë krya e përsinë. Duhet një stop, Kastrati faullohet nga Altin Morina, i cili merë personalin e dytë. Telashe me personalin ka vetëm Daryl Davis, i cili momentalisht ka 4 dhe një dhe përja shtohet. Nuk është duke pushua në bank. Në të mos e shojmë fare më në qeregu në tret. Me asurë që tjeti gëtë shëma pak të në për disa minuta në qeregu në tratët që në të sile në vetëm një gabimi vogël në të përfëndoj sviden më herët. Që vanë të dyja Erjan Kastrati. Morina. Çallaku, shpejtë dhe tek Ed Daniel, mbrojtja shkëlqyer e Demetris Morant. Dhe faul. Në usul nga Marvin Jones, përse në këtë asion ishte aksion defanziv kjo, një po e të të faulin shumë për para. Ndaj Elijah Clark. Personalia 3 për Jones. Kastrati dhe Bunjaku. Crossover, valon Bunjaku në flotar, nuk shënon, Demetris Morant. Në ribondin o vanzim, Elijah Clark shkon në baseline për 3. Elijah në flok. 15 pik. Teksa është rëzuar, këtu Erjan Kastrati. Për cilin shpesojmë që të mos kemi ndo një vendim në serios. Në thëmë të mbedhët i shtrirë. Edhe njerë
dueli me Altin Morinën. Ullet edhe Marvin Jones, shkaku në gjasë tre personalit. Dhe vje dhe stafi mjekësor tashma i skuadrës Golden Eagle Ullit, përgatitë për të inkuadrua në lojë Mitchell Wolbekin. Do t'ullet për pauzuar Rion Kastrati. Wolbekin në lojë, 4 minuta saktësisht dhe në mbyllin e Çerekut të tretë. Shtetin dhe duat të tidin nga banka, por performansën e Tito Mije dhe Remotani. Davis në balore për tre, Davis! Edhe kë kanë gridu nivelin, te i masë në pjesën e dytë, 19 pik, 3-4 nga Davis. Bunjaku këtë nga një distancë e largët. Zekishi në ribandën e vanziv. Zekishi gjithë një, edhe një tjetër, në një nësi tjetër për skuadën e Yllit. Në step back, edhe Elijah! Bang, bang! 5-10, 5-10! Qfar treshe nga Elijah Clark. Davis, shkanë në të përtim dhe shënon. Shënë një duela i dyletareve në form, Davis e Clark. Elijah për sëringën e distancë e largët. Sërë dhe nuk shënon, boksaudi më rekullushën nga Ed Daniel, që merë i bandin e shtatë. Morina dhe Davis. Step back, Daryl Davis për tre, i shkurëtër. Në reboundin Demetris Morant, sa bukur është mangë mbrojtin e Elijah Clark. Nuk nuk shënoj. Clark i të shushuar. Një për një me Davis, bife të rënë ti. Tashma dueli ka shkuar në personal. Në tërmjetë këtërë pilotareve. Këtërë foksal të dobën nga Raul Vici. Elijah Clark në step back, mbrojtje e mirë tashmë nga Daryl Davis, jo është devijuar e top. Altin Morina shkon dire në fund. Në do të shpëtoj aksioni Valon Bunjaku. Luan i fundit. Ja dhe njerë, kjo treshe e Davis. Në të shojë me gjazë dhe kundër përgjigjen e Elijah Clark. Në mbështetja nga banka e skuadrës Raovecit, i cilët ishën kampionë vjeshtor të sezonit të regullt në të elurën Bujar Loci. Dhe cilësor është si të favoritët të pak të në atë pasqyrë të pjesë së partë të edicionit. Një minute 39 sekunda dhe në fundin e Çerekut të tretë. Rezultati në këtë Çerek është 18-17 për Raul Vecin. Çallaku dhe Veseli. Davis. Provon për sëri për tre, Daryl. Pa fat. Morant në rebound. Ka shma 12 rebound, ka shkuar në double-double. Demetris Morant. Bunjaku kombinon! Me Morant, qëfar aksioni për kryer. Mbrojtja për gjumore, skuadrës Raovecit të rejqë tre lujtar. Valon Bunjaku, pikë të leda kësa rada për Yllin. Alban Veseli, provon edhe kjo për tre. Qanon, Alban Veseli, qëfar svide. Kastrati
Minuta e fundit po zhvillohet. Jan Kastrati, asistimi për Morinën. Këtu e kovi përsëri Kastratit. Asistimi me Morinën. Kombinim fenomenal i Byshës. Por pika tira të leta për skuadrën e Yllit. Daryl Davis. Daniel. Rotullohet. Mbrojtje e mirë nga Morant. Shkon në fund. E Daniel. 17 pikë. Edhe 7 sekonda për aksionin. Bunjaku, duhet e mirë nga Veseli. Morina, asistimi për Wolbekin në pump fake. Wolbekin gjuan. Duhet e mirë e treguar nga Dushal të Morina dhe Daniel. Dhe nuk ka pikë për yllin në aksionin në fundit. Rezultatin, betet ingusht. 57, 59. Dhe nuk mund të kërkojmë më shumë nga kjo sfidë. Se sa që qereku i 4-të të hyej me një rezultat kaq të ngushtë. Këtë shërek e fitoj skuadra Rovis me rezultatin 23-21. Rezultatin betë të në pyje përsi për skuadrën e Yllit. Shkoputi është kurde për të pyje përsëri. So, Vigo, Bunjo, Kastrati, and you two guys. They go on this. Top match to Three. Yeah. I only go, have three. Everybody else has two or less. They go with this, you know, pick and pop a lot. Hey, Pierre Tanerga. Baz, let's go. Timmy, Timmy, Timmy. Damo, devo dire agressivni ovde, pa jebem u ja Matiju, da vidimo šta će biti poslije toga. Da, da, iskače. Da, on ide agresivnije, pa s loptom stiži da vidimo šta će biti. Okay. Ovako idemo napola, niti smo na ovome, niti smo na onome, ostajemo tamo. Ili, ako vidiš ovo, ako vidiš ovu situaciju, da si zakasnio za heđ. Stay behind. Why you so up yourself so high? Triple switch on this. No, it's not time to for triple switch. Listen to me. I can go listen to me. Against zone, please give me one time our form down offense. I explain the offense. It's Morina to Veseli. Pass to Veseli. Një rivalitet që vit pas viti po shkon duke u bërë e më interesante ndërmjet dy skuadrave të një regjioni. Rovesi dhe Suharekës e ky derbi është dëshmuar edhe në play-offin e këtij edicioni në gjysmëfinale ku po zhvillohet sfida e fundit. E 5-2 seria, rezultati i ngushtë në 10 minuta të fundit, 57-59. Do t'jen me të vërtet 10 minuta të zjarë basketbolli. Nëse normalisht do të mjaftojnë, mund kemi edhe vazhdime. Aksion në parë do t'a ketë Rahoveci. Davis. Asimi për Daniel. Djetë topin jashtë Morina në baseline për 3. Nuk shënon. Një notë vjo pozitive Altin Morinës ndë papik. Kë ishte tentativa 3 për 3. Pa qëlluar. Në cak. Bunjaku. Kastrati. Kalon Bunjaku dhe Demetrius Moran. Vjetë petë si shtiri në vjene perimetru. Vjetje është për nga Altin Morina. Të pakëtë në nivelin defanziv. Është reguar. Mjafti mirë sonde. Aksioni dhe bara boshe për të dyja skuadrat. Davis. Liro në balonë për 3. Daryl Davis. Kriane për sinë për Rao Vecin.
vetëm era dytë që kjo skuadër kalon me pikë për para se sa ylli blokada atin Morina spesor i mbrojtje është në gjyër njëzët në një kundë zvidje Davis e pundale aksionën për të pritur në mbështetin e shokëve të skuadrës gjithje Davis Qalaku dhe Veseli për tre dhe kë nuk realizon nacionale e valon Bunjakut dhe protesa dhe nga Demetris Morant Qërma do të ndëshkoj me teknike Morantin po tashma është momenti kur fiton në aspekti psikologjik dhe skuadra apo lojtare që në aspektin mental mbajnë nervat mos e miri do t'jenë pa dyshim fitues të kësaj sfide shpresojmë që të mos shojmë në një skenarë atë pamje të ngjashme sikur se në ndeshjen e kontrapresionit dhe PS në ndeshjen tjetër të gjysmë finaleve cila është ndërprerë në Prizren Gjashtë dhe një, 49 Aksioni për Auvecin Davis Kontrolon për mrekulli Ato, Daryl Davis Pastimi për Daniel Morant me mbrojtën e të Daniel rotullohet Nëzjer topin jashtë është pënguar nga gjyqtari Që në kundë zvritin e Morant shumë Daniel në fund Devion Tobin, Alban Veseli Bëri më të mirë dhe mundshme në këta aksion Duke evitua një faul dhe pikët e ledha për Morant Bunjaku Lirohet për tre, valon Nuk shënon Bunjaku E qëtësojnë lojnë për sëri Skuadra Rauvecit Gjimohet në skrin Davis nga Veseli Gjith një Daryl Davis Shkon vet, Daryl Davis Nëzirë topin jashtë, Veseli Në pump fake Edhe 2 sekonda të gjuajet Daniel Driblimi dy fisht Nga e Daniel Topi 16 i umbër nga Rauveci Nuk kanë qenë kujdeshëm në Këtë aspekt Dhe ja kërkoj qëtësin Bunjaku dhe reagimi Jo sportivi Demetris Morant Të kësë është kërkua një timeout Nga Adis Beqiragic duke marrë vërësysh Rauveci është në atë momentumin psikologjik Të këti që rejku të 4 ku kanë kaluar 2 minuta e 4 sekonda Të dëgjojmë trenerë Kemi pasti timeouti Normalisht do shojmë shfrytëzimin e të gjithë timeouteve Në këtë qerek të katërt Rezultati vazhdon të jetë i ngushtë Dhe trajnerët do të kenë edhe mundësinë Për të shtrirë aspektin taktik Në fundin e kësaj sfide Alan Bunjaku ka pon Në qëtësi e vjetë ato Alban Veseli Kjo është topi 7 i vjetën nga Rauveci Në drejtë nëndë, sa ka Ylli Daryl Davis Astimi për Qalakun Daniel nga gjusë për distanca Provon Nuk shënon Topin e devion Qalaku Nuk parin e oveci që Që këtë të pakën për dy aksione
në përsi. Dhe më tani kjo është e përsia më lartë që e ka pasur. Elijah Clark. Morina. Japonia me Darryl Davis në hook shot. Para zonë shifrat. Në 61-1, 61-1. 10 pik për Morinën. Vëtëm Bunjaku tashma nuk është në pik të shifrore. Tek pesja startuese e yllit. Tërsa nga banga vetëm Krasniqeve dhe Vëllbëkin ka kontribuar. E tani është në pik të leda. Sistemi mrekullueshëm i Veselit. Stimi dyth. Dhe Daniel që realizon pikën e 19. Kastrati. Ilir Bunjaku. Në të është Qallaku. Sëri Bunjaku. Ilir tashmë Arion Kastrati në balore për 3! Bum! Shonana dhe Arion Kastrati. 17 pikë. Kjo është treshja pare ti. Morina dhe Veseli. Kemi faul. Të Bunjakut. Personalia tret. Teksa kthehet Marvin Jones. 6 pikë, 3 rebounde në një top i vjedhur nga Marvin Jones. Në 20 minuta në lojë basketbolli. Darryl Davis. Në crossover, provon për 3. Jo e mirë zhuajtja. Reboundi për Bunjakun. Demetris Morant, asistimi për Morina në reverse. Shonon! Gjëzim Morina! Shkëputët në 3. Skuadra e yllit. Marvin Jones. Altin Morina dhe Davis. Vazhdimisht po është në zonë tërkone aksionit Davis. E Daniel. Tentoj që në bënd të ngulitin bi Morinën. U pengua. Bunjaku. Shkon vetë, valon Bunjaku. Nuk mban në qëtësin e durë edhe në vërsi të koshit. E fauli shkakuar nga Elijah Clark. Në Darryl Davis. Tet faule mbi Darryl Davis. E janë dënë. Kjo është personalia tretë e Elijah Clark. Kësa vetari me i fauluar mbetet Darryl Davis. Një modë në screen nga Ed Daniel. Gjithë një Darryl Davis. Pastimi për Marvin Jones. Provon kë për 3! Shonon Jones! Për 6-6-6-6. 4 minuta 20 sekonda. Kastrati. Në nxjerr jashtë për Morina në kaku në përgjigje, jo. Nuk shënon. E Daniel me rebound. E teta për të. Veseli dhe Davis. Fauli nga Kastrati. Personalia tret. Edhe për Erion Kastratin. Që me të vërtet sot, kur pati në mojë skuadra yllit, arriti ta qojnë e vetën e ti më lartë. Në të lishko 17 pikë, në po ajë që po shkëllqena, sidomos dhe pjesën e dytë, është kënjeri, Darryl Davis. Kësa e radhe të rëgoti pas sakt. 2 nga 4 është nga të lirat sonte. Këm prej të 6 prej 9, sa është skuadra Rauhecit. Që vënd të dytën, e përësia përësëri të Rauveci. Morina.
Pastroti, provon për tre, nuk shënon dhe Metris Morando, lufton me Veselin, këj fundit me reboundin. Kundë zvitet është nga Marvin Jones. Ka qena një faul në sërëm që shduket. Nga Ed Daniel. Kjo është personalja tret. Por Daniel. Sa është kërkuar një time out nga Takianos, i cili vazhdon me protestat në drejtim të gjyqtarit Magjuni. Gjyqtari është i ngushtë, avërsia minimale për Rauvecin, kur ka mbetur 3 minuta 27 sekonda deri në fund të kësaj sfide, ku do të kuptojmë edhe finalistin e parë të këtij edicioni në play-offin e Superligës së basketbollit në Kosovë. Teksa po lëmë me këto pamje më të mira. Për këtij rregull të tretë, do të dëgjojmë edhe trajnerin Takianos. Maybe it's for Clark to come off the screen. We don't know, we don't want any kind of switches. We want to play. If something else does, they want to post up Morant. We don't want Morant to let him go, middle guys, okay? And support inside. Po shohim një motivim të madh tek të dyja skuadrat. Veçanërisht skuadra e Rauvecit, e cila vazhdimisht mban të bankës. Ku banka po luan në rolin e mungesës së tifozëve. Të cilët më të vërtetë kanë qenë mungesë e madhe, sidomos në këtë super edicion të basketbollit kosovar. Clark! Shano për tre! Elijah! I pak nashur me mbrojtjen e perimetrit. Takianos. Trishja e shtatë nga Alanja Clark. Para më ndërë një të qita pika t'i ka nga perimetri. E Daniel shkom dhe në fond. Realizon. Për para zuar rezultatin. Në 69-69. Bunjaku. Clark, Morina dhe Bunjaku, Morina në balore, për sëri për tre, fort gjuajtja, Demetris Morant, me reboundin e vanziv, zëtën gjuaj, Bunjaku, Elijah Clark nga një distancë më largë, Elijah, dhe reagimi bankës, duke aluduar, se nuk është mirë Elijah Clark, Gjigja, Down Davis, ajajaj, qëfar svide. Më pak se 2 minuta. Morina dhe Clark. Pauli, Marvin Jones. Njësë zëtë në nëmpi nga Daryl Davis. Në anë tjetër, njësë zëtë ka dhe nga Clark. Njëri me 6 treshe, është fjore për Davis tjetëri më 8. Dhe figurat kësore të kësaj ndeshje. Cilë dhe tjetë si për njërit, dhe të kuftojmë për pak qastesh. Clark, një për një me Morinan. Gjithë një Clark në fade away! E pa besueshme! Çfarë performance kemi parë sonde nga Elijah Clark! Plus! Daniel! Në zjerë topin jashtë, gabuar, në vjetë topin! Erion Kastrati shkon vërë! Kosh faul! Marina! Marina!
të rëndarë në mënyrë të palijuar. Një po, duke mos e ndalur do që të shënoj. 72, 76, timeout i kërkuar nga Takianos. Një moment shumë deciziv. Për të dyja skuadrat, këto pikë dhe Clark. Pa të shema nga më të mirat në këtë ndeshje. Dhe pikrisht performanca ti që po shty nyllin drejt finales së madhe të këti edicioni në basketbolin kosovar. Timeout nga Takianos për të tyre për sëri. And you fight for the position. If they play pick and roll with Daniel, I show. No, you. If they play with Daniel, we go choking. I know, but the rule is the rule, buddy. I know. Give me one, sir. Give me one thing. No, just one thing. When we are choking here, you must know that if he stay here, yeah, go higher. You can steal the ball. If you stay here, we will be 2-1. But if I go there, he can throw that pass from there. Sir, this guy. No. We will respect fucking pass. All right. Let's go. Emocionet të mëdha në këtë mbyllje të sfidës së pestë. Në vërtet më katësh cilat do prej skuadrave të mos arrin në një finale, edhe kjo ndeshje, një finale para finaleje. Mirë po, këto sfida vendosën nga detajet e vogla, shohim se cila skuadër do të jetë ajo që do të ketë menaxhuar më mirë këto gjëra të vogla. Strati me një gjuhet dhe të lirë është 6-9 sonte, 19 pikë ka. Kjo është e një zeta, qëllon në 5 e përësia. Nëse bën këtu stop i nylli, me një këmbë do tjetë në finale. Davis, Morant është zhvendosën në të gjithë një Daryl Davis, a blokon Morina. Funksionon strategia defanzive e Beqi Ragic. Kërkoj Morentin që të ruan dhe Davisin. E pa marrë parasysh më pastaj se kush është duke ruajtur Daniel. Në shkoj me planin A, ishim fjale dhe Beqi Ragic. Morina, topi ka buar tashma, Valon Bunjoko e ka vjedhur, asistimi par, Erion Kastratin. Dy të lira. Faulon Marvin Jones. Dhe pari ashtot, kjo është personalia 5 nga Marvin Jones. E njërë tjetër topi gabuar i Morinës. Dhe fauli i shkaktuar më pastaj nga Marvin Jones. Qallaku do ta zëvendësoj. 48, presje 9 sekunda deri në fund të kësaj sfide. Dy gjuajtë të lira, shumë të rëndësishme për Kastratin. Qena do të mbaj nirvat, në të parën po. 72, 78. Qëllon edhe në të dytën. Kastrati, time out. Dhe Fotis Takianos. Tjetër aksion që duhet organizohet me zgjuarësi dhe nga fillimi nga trajneri në skuadrës Rauvecit. Ui tashmë që ka krijuar shkëputje në këto 1 minutë e 20 sekonda të fundit. Arritë shkëputje deri në 7 pikë. Finale që ka rinë në tjetër finale pas asaj në ligën unike. Në poshtë i skuadrë në PS, në cilën edhe mund të përbalet edhe në finale në play-offit të këti edicioni. Në të ditë kuptojmë se që farë vendimi dhe të mjëve për sfiden e që është anulluar dhe mjetë liderve të sezon të regjën. Pon të prizënjë dhe PS dhe gjëmë të ajnë Takianos. Goes
same uses and okay. So acionet cilën me do e mos duhet shënoj skuadra Rauvecit në ndryshe dërgë shleson te i mase gjërat e gjasa të të kvalifikuar në finale. Morina me inbound par sari e vjetë atop Elijah Clark, qëfar gabime të Altin Morinës, par romans e topët e ti, 0 pik. Dhe kjo është topi 6 i umbur. Davis shkon në deportim, nuk shënon nga Zimorina. Bar topi për para për Erion Kastrati, që zbashko me shokën dhe suadrës e marri nili dhe tërgoj në finale. Nuk qëllon Morina për 3. Që shka ka përfundua në meza Eri Isma. Skuadra ylli do tjetë finalisja par e këti edicionit të play-offit në Super League në basketbolit Kosovar, duke triumfuar me rezultatin 85 72. Një ndeshje e fituar në qasët e fundit dhe e fituar në momente vendimtare, kur Altin Morina pati disa momente shpërqëndrimi në fundin e dëruar ata topa pa skuadrën e yllit e cila pa ja larguar meritat e ka merituar këtë finale pak më shumë sësa skuadra e Rauvecit. Pa këtë fidore të skuadrës e yllit kontribuan më shumë ti Elijah Clark dhe Rion Kastrati, që shënuan 28 pik për katësisht 24 pik me Kastrati në që shënoj një treshe të kësa Elijah Clark shënoj 8 treshe dhe pa dushim ishte lutari vendimtari kësaj fitore e të Golden Eagle yllit. Në anën tjetër Daryl Davis shkëqej me 29 pik, ku realizohet 11 kërcime, po double-double i ti mirë, po pashtu shtoj edhe 6 treshe, mirë, po pa mjaftueshme për skuadën e Rauvecit që tari finale do tjetë ylli, ajo që do të luftoj për titullin e madh të kampionit, dhe tashma një skuadër kampionësh, kjo e Adis Beqiragic, ku se fituan trofeon e parë në Ligën Unike dhe do të fitojnë, dhe do të kërkojnë që të fitojnë edhe për e të parë trofeon e Super Ligës. Të ndëruar të shikues, ishte kjo tëra se përket kësaj super sfide dhe kësaj serie të mrekullueshme që shkoi deri në ndeshjen e 5, ku deri në çastin e fundit gjithçka ishte barabart, mirë, po ylli fitoi në saje të menaxhimit më mirë të momenteve të duhura dhe vendimtare për të bërë kështu finalistë e parë dhe për të kuptuar në pak ditë se me cilën skuadër do të pranojë për të qenë në finalet e para të këtij edicioni të play-offit. Në rast se përballë me Pejen, ju do të luajë në shtëpi, teksa në rast se përballë me Ponten, do të jetë si mysafir në ndeshjen e parë. Do shkëputemi këtu nga komentimi, unë ju falenderoj për vëmendjen për tërë këto 40 minuta basketbolit që shëndruat me ne, dhe do t'ju lëmë me kolegun Lurik Ibrahimi në pjesën e intervistave, ku do t'i intervistohen me gjasë të dy trajnerë dhe në mundësi edhe të ndonjë lojtari se përket skuadrës Golden Eagle Eagle. Nga unë Gramo Spila, falenderoj për vëmendjen.